Arberi Stari ka qenë kryetari i Komisionit të Zgjedhjeve, dikur ka pasur një argument hap kutit ose largohu mbas zgjedhjeve të 2009, kësaj here ndryshimet që janë bërë kodit zgjedhor e bëjnë më të lehtë hapjen e kutive, madje pas një shkak mund të hapet deri në 10% e kutive mbas një përzgjedhje rastësore. Partitë me sa duket po kërkojnë dhe po përgatisin çështjet e tyre ankimore për zgjedhjet. Vetë presidenti i Republikës, sikurse e thash para se shkonin pa ose publicitare, bën thirrje për të mos u marrë me shashka, siç quhen ai nismën e parlamentit dhe të majorancës për ta shkarkuar nismën e dytë kjo. Ne do të flasim pak për atë se çfarë mund të sjellë ndryshimi në ndryshimin e rezultatit, në ndryshimin hipotetik ose të mundshëm të rezultatit. Këto kërkesa ankimore Lulzim Basha, këto ja ka paraqitur vëzhguese së misionit ose Beodirit dhe po ashtu për partia përgatit demokratike po përgatit ankimime për hapjen e kutive. Ivi Kazo, sekretar për çështjet zgjedhore në Partinë Demokratike, ka deklaruar se zonat problematike kanë qenë Elbasani dhe Shijaku. Zoti ish sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti ish kryetari i Komisionit Qendror Zgjedhjeve, a doni ta filloni ju këtë? Me kënaqësi, se unë kam vujt shumë kurriz këtë pjesën e kontestimit zgjedhor nga partitë politike, i cili zhvilloi për mendimin tim gjithi për arsye politike dhe për të mos i thënë të vërtetën ose për të mos pranuar të vërtetën në sytë e opinionit publik. Më tepër e gënjenin opinionin publik se sa i thoshin të vërtetën me këtë histori. Shikoni ç'ndodh. Ajo që ndodhi në me që e kujtuat ju në 2010 me lëvizin e Ramës hap kutit ose largohu, që rezultati ishte ai që doli, ishte i padiskutueshëm. E vetmja gjë që mund të dilte në atë rast nga historia e hapjes kutive, është një fenomen që në atë kohë ndodhte shpesh, ku partitë e mëdha të njërit koalicion merrnin votat e partive më të vogla. Por asnjë vot e majt nuk shkonte djathas dhe asnjë vot e djath nuk shkonte majtas. Domethënë grupimet ruajnë. Brenda grupimeve ata merrnin votat e më të vegjëlve. Kjo po ka ndodhur dhe ndodh. Madje t'ju them një rast që mund ta kujtoj edhe për publikun, në 2011 kam hapur një kuti të Labinot Mal, se e kujtoj shumë mirë. Ku më vjen një këshilltar, më duket se i partisë zotit Starova, i cili më thot që në fshatin tim, thot në këtë qendër votimi, unë kam votuar me gjithë fis, dhe nuk kam mundësi që në tabelë votimi të dalë me 0 vota. E kam hap kutin, ishte 130 vota, këshilltari më i mirë i zonës, dhe ishin da 96 PD-ja dhe 65. Kjo më kujton të ndjerin Gilman Bakalli, i cili tha po votën e grustime, tha ku e çun. Ndara në gjysëm 65 gjëra, 65 tjetra. Por ajo që është e rëndësishme që duhet ta theksoj është që vot të majt që të shkoj djathas nuk ndodh, dhe vot djathas që të shkoj majtas nuk ndodh. Se e tillë është i organizuar sistemi, i kontrolluar nga dy palët. Tani, për të ardhur tek këto zgjedhje, çfarë ndodh? Kemi ditën e votimit. Dita e votimit është e mbyllur pa kontestime. Madje e përshëndetur nga të gjithë forcat politike dhe nga kryetari i opozitës. Apo jo? Në momentin që mbyllet dita e votimit pa kontestime, do të thotë që pavlefshmëria absolute ti nuk ke më këtu. Pra, që pavlefshmëria absolute në një apo disa qendra votimi që të mund të përmbysin zgjedhjet. Mbaroj, në qoftë se dita e votimit mbyllet pa kontestime, pa ditë për pavlefshmëri absolute bien, apo jo, zoti Daci? Parimisht po. Ashtu. Kry mbyllet kjo pjesë. Fillojmë pjesën e numrimit. Fal që ta dëgjoj PD-ja më shumë. Me çfarë argumenti mbyllen? Kot për ta thirrë zgjuar, jo se unë. Po, nëse s'ke pas ankim për ditën e votimit, dhe votimi mbyllet, kutit futen në ato votat janë futur në kuti dhe kutit mbyllen me proces verbal, në shkruajnë gjithë komisionerët, mbyllet dita e votimit, përshëndetet nga partitë politike, s'mund të thuash që kjo qendër votimi ka pavlefshmëri për një apo dy arsye, është mbyllur. S'ka ndonë gjarë në praktikisht ka sindarë, s'ke ngjarë. Vim ke numrimi. Në rrasë se vim ke numrimi, në numrim ke çdo kraj i politikës ka numrusit në tavolin. Përveç kësaj është KZAZ-ja, Komisioni Niveli 2, që administron vëndin e numrimit votave, i cili është i përbër nga të dy krajat e politikës, qoftë majtas, qoftë djathas.
çdo debat në tavolin, midis numruzve, në raport me mënyrën se si është numruar vota, vjen KZAZ-ja që zgjidh me vendim. Në rast se mbyllet numrimi, bëhet distina, vendosen firmat, konfirmon KZAZ-ja, mbaron dhe kjo pjesë. Kështu që ankimi që mund vi tani, është, po themi, për votat e pavlefshme. A janë gjykuar drejt, apo si janë gjykuar drejt? A janë cjerë enkas dhe qëllimisht të pavlefshme? Unë nuk atere këtu... Se janë parë par numërues me stilë laps, ndërko që numërues... Atere, numërusi mund tjetë parë me stilë laps, po ti nuk e di që a i stilë lapsin e ka se po bën logarita, po e ka se po dikon në biflet në votimit. Dhe dyta, a i që ka për balë, po e lë që ta prishi i fletën në votimit, qoftë një njërit kra, qoftë në tjetrin. Në, vetë vendose së tonë që po... Kjo është pjesa tjetër pastaj. E pasarit në desë të ndajnë dhe pjesë të mdaja. Vota e majt apo vota e djathtë? Këto numërues të votave në GNV të lejohet kënë sërë lapsa në vete apo nuk lejohet? Ata do të kënë sërë lapsa me kodit të dronë? Do të bëjnë distinë në fund. Pra, kanë sërë lapsa. Po, jo gjatë në momentit që numëron vota. Po, i kanë sërë lapsa në të nuk është sërë. Okej, por atere, se veprimi mbi flet në votimit, me sërë lapsa janë 4 veta në tavolinë. 2 majtas, 2 djathtas. Në qovë se njëri po bën një veprim tjil, po tjetë e qa bën. Sigurisht. Një nga argumentat që kishim në 2010-ën, kur Rama thoshte hapu titës e largohu, ka qenë ky argument. Zotëri ke pas 20.000 komisioner. 20.000 komisioner të kanë firmos gjithë materialin zgjerëllor në regull. Tani qa më vjen hapu titës e largohu? Për qarë? Shaj, pra, thoshe Zotë Berisha, ti po e thua që numërusit e tut janë shitur. Po, kjo është, pastaj është që të justifikosh humbjen, se si ka mundësi, ja të shiten një diku, po jo të gjithë, se nuk shiten 20.000. Se ka që janë administratorës zgjedhor, 20.000 nga 20 nga se cila palë.